Po lema se unë jem me qëto durt tu e bo, edhe i laj. Do të ndihmoj. S'ki nevoj me shti, po ju. Se unë për buk për kështu s'ki nevoj, ish me m'nimu. Se kom qef vetë me bo. Me dëshirë e boj bukën. Kur mos të jo, lërë më ti edhe prap të pucytë. O, Zot, sa e mirë që është ajo Julka, o, Zot i madh. Qa energjie të mirë ma ka dhënë, më njeri i ëmbël, më njeri i mirë. Valla njona më pëlqej qëto. Cila? Po të kallzoj drejt. Ha, më. Sa ato janë gjitha yje të bukura. Allo, po e di, po e tash ti njona. Hajde, jemi një mendje. Ha. Allo, e vjen. A jemi një mendje, jepi. Allo. Cila? Po ma fëlloj. E po, doni? Cila pra cila? Po, për mua janë gjitha super të bukura. Ua, lela për mua, po tash të zemër, që e mira s'ka kur fund. Leti, qefi ose sa bolli. Po pra, ma thuj apo mendon atë që po mendoj dhe unë. Cila po mendon ti? Ajo duhet ma ja, thush ti edhe për zotin do të them po. Jo, do të ma thush ti dhe unë të kallzoj apo jo. Jo. Ti duhesh më. Jo, ti duhesh më dhënë. Jo, s'ta them. E po në rregull. Për mua janë gjitha shumë të bukura. Jo, më shële ma vetë. Po. Ua, zemër, qefi ose Stambolli, le tash ti. Ti po e bën këtë gjën vetëm për të më provoku mu. Jo, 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 unë po të kallzoj që njëna më ka shkri krejt. Që kur e thë kështu, e ke vetëm provokim. Jo, është pa provokim, jo, po do, pa ljo, për një një që bojnë. Mu më pëlqej njëna për kështu, odin... Për që? Kështu, fizionomi, kështu. Bjonda apo bruna? Ja, ja, unë e fjallë. Ah, jo, jo, duhesh me thënë. Që ta kuptoj, e të them po. Nikon, njëna më pëlqej, shumë e mirë kjo, valla, sinqerisht, diqysh, kur kesh ke... Po, ma thuj pra cila, ma, po, ma përshkruaj që të them cila. S'mujta me bo gjeste. S'më ka hije. Po dhe, po po do dhe. Po qa po, gjeste Jo, më kështu që më pëlqej mu po, pse s'ja the? Me pas diçka ma shumë, ai, po më pëlqej kështu si Po pse s'ja the? Si femën Pse s'ja the? Gocës ja bën qefin kur ja thua. Jo, për shpirt jam, jo, se s'du mi hi fellit në këtu. Ç'lidhje ka felli? Po jo, se tani... Apo thu që s'ja po, ke tani zemra më dashurohet, mu ma bon atë dhe, tani... A, ranë, vdekën, gjitha mas teje, ato nuk i pe? U palosën me njëra tjetrën, sa të pamë ty kingi. E jo, për shpirt jam, se valla, po veç jo me pas me se me të bërës tamam, po, po kështu si femën, Allah, a din që ka raste për shembull edhe ty këtë pëlqen, si tip po, që është. Po them asgjë, unë jam shumë dakord, unë po them se cila po të të ketë pëlqyer. Po ja, s'ta kallzoj. Janë yje të gjitha. Ja, s'ta.